jemi të qartë në kërkesat tona për këtë çështje. A duhet të diskutojmë? Hajde të diskutojmë. Kërkesat tona janë këto, nuk mendoj që ka ndonjë njeri dyshim për këtë çështje. Mua ajo çfarë më shqetëson më shumë, dhe them me shumë sinqeritet, më vjen turp dhe zor që jemi sot në një moment kaq kritik për pluralizmin, sa duhet i rikthehemi diskutimeve ABC-së të pluralizmit, që a mund të ngrejë komisionin hetimor opozita, që a mund të ulet opozita në një reformë zgjedhore nga e cila preket. Dhe ndërkohë ke një qeveri të tërë që thotë jo po ta caktojmë ne se kush është opozita. Dhe del një umbameno aty me dy veta mbrapa dhe thotë opozita jam unë. Domethënë në këtë kontekst to janë edhe qesharake, por janë dhe dramatike. Jemi duke kaluar në një situatë të vështirë shoqërore, politike, ekonomike, por nuk mund të mbetemi pre disa lojrave të portaleve periferike. Klevis, me çfarë ose më sakt, sipas teje, çfarë tageri ka zoti Gazmend Bardhi për të kryer takimet të këtyre niveleve? Çfarë përfaqëson Gazmend Bardhi në grupimin e rithemelimit? Të kërkoj ndjes Klevis, vetëm një sekund. Të lutem. Të lutem, nëse e përsërit dhe njëherë përgjigje, se kam një problem me audion. Kujdes regjia. Më dëgjon? Po, tani po. Zoti Bardhi është kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Për këtë jemi besoj shumë qartë. Tani më me ndryshimet statutore është edhe nën kryetar i Partisë Demokratike. Pra tagiri i tij për të folur vjen me këtë status të tij, kuptohet gjithmonë sipas vendimeve që marrin forumet më të larta të partisë, qoftë ky grupi parlamentar apo këshilli kombëtar dhe të gjitha tjerat me radhë. Pra kjo është arsyeja që nesër pas nesër në këtë diskutim apo çfarë do lloj diskutimi, për sa kohë zoti Bardhi është kryetar i grupit parlamentar, ka këtë funksion, do të thonë nuk është se ka sekretari i marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike Zyrtare, Kulluri e kisha më herët në program, ka bërë një publikim në rrjetet sociale ku shkurtimisht po të lexoj vetëm një fjali thotë Partinë Demokratike Zyrtare, që është vërteta edhe kjo duhet jemi korrekt, edhe me ligjin, edhe me gjykatën. Okay. Me vendimin e fundit të gjykatës, ka vetëm një parti demokratike, hynë në fuqi vendimi i Zhukrit, dhe ajo parti demokratike është ajo që duhet jetë. Është tjetër çështje lojrat e qeverisë. Tani, kurse okay. Për sa i përket atyre që do të çesë Edi Rama si opozitar, unë personalisht nuk merrem se i shoh si çështje boshe dhe inekzistente. Luli tani, besoj të gjithë e dimë, është kufon politike inekzistente, s'ka vlerë, as të flasësh, si Rama edhe Berisha sot kanë armik kryesor Spakun dhe për këtë janë gati të bëjnë gjithçka për të frenuar hetimin dhe gjykimin e korrupsionit madhor. Rama nuk i ka bërë mirë llogarit, pra i ka bërë gabim, nuk do të mund të imponojë Partisë Demokratike për llogaritë e Salij Berishës asnjë funksionar të tij. Ashtu si Berisha nuk do mund ta përdori kur PD-n si mburoje problemeve të tij me Spakun. Qa është kjo? Reagimi i sekretarit për marrëdhëniet me publikun, Kulluri, pas takimit të Bardhit me Çurçin. Pyetja ime për ty, Klevis, nuk është më komentosh Kullurin, por është, a po kërkohet spostimi i zotit Enkeleda Libeaj në këtë takim dhe në këto negociata me zëvëndësimin me zotin Erd Blykbashi, që ka qenë një kërkesë e juaja? Dhe ne kemi qenë të qartë për këtë dhe kemi kërkuar publikisht, pse është kërkuar publikisht, e nderuar, me gjithë respektin për ju. Mendoj që qytetarët dhe të gjithë ata që na ndjekin e dinë që ne kërkojmë që të përfaqësohet opozita në reformën zgjedhore. Dhe unë vetëm në këtë emision e thash disa herë. Dhe ju thash, si ulur, si në këmbë, si dere mbyllur, si dere hapur, këto nuk ndryshojnë. Ne jemi shumë transparent. Ju imagjinoni, mediat njohin edhe kryetarët e seksioneve dhe të grup seksioneve të Partisë Demokratike. Është Partia Socialiste ajo që nuk merret vesh se ç'ndodh atje brenda. Që nuk merret vesh për debatet që ka brenda Partisë Socialiste, që pse po i jepni kaq shumë tendera Enkeledit dhe s'po na jepni ne. Ne duhet merreni edhe me këto çështje. Pse kaq? Pra, në këtë aspekt, mendoj që sot ajo çfarë ka më shumë rëndësi sot është që ne të gjithë si një shoqëri duhet të kuptojmë që jemi në një situatë dramatike
për vendin dhe për demokracinë. Jemi kthyer te KBC-ja. Ne po diskutojmë a duhet të jetë opozita në reformë zgjedhore, ndërkohë që në këtë komision, ndërkohë që kjo është një traditë 30 vjeçare e pluralizmit në Shqipëri. Ne po diskutojmë që a mund të ngrejmë komisione hetimore, po si mos të ngrejmë në komisione hetimore kur Olta Gjashka vjedh me lopat? Si mos të ngrejmë në komisione hetimore kur kemi një njerëz që harxhon kryeministin e vendit më të varfër të Europës, harxhon 22 milion euro vetëm me çarta, shifër e cila tani është gati dyfishuar. Si mos kemi ne komisione hetimore për këto? Si mos kemi ne komisione hetimore për sterilizimin për shembull? Janë arrestuar 3-4 roje parkingu atje dhe ndërkohë beqja vazhdon të jetë i lirë. Si mos kemi komisione hetimore për laboratorët? Mos si mos kemi komisione hetimore për drogën, për zgjedhjet që janë vjedhur, për barat, për plumbgjokun si u shpall investitor strategjik? Ne për këto duhet të flasim, për këto duhet të diskutojmë, jo për dera hapur dera mbyllur. Ne jemi parti transparente.